Bolla Bekir, bos mirë iftarit. Zoti ka bula gjerimin. E, valla, e, valla. Lutjet. Mirëse në kjartë në konak sot. Në kjesë bukuru. E, për këto konak të ogjallarëve ka njësë të bonë shpesht, e, inshallah, me herë me bereqet. Po, shë i bonë në dhëtë me kona. Alhamdulillah. Për para nuk e di, i thëshin se ogjallarët nuk thiri në për iftare, ama si duket kanë andru kjera. Na, këtë rene kina marë për ogjallarëve të. Alhamdulillah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, modeli muslimanve, a i jove që ka thonë se me shtru iftare dhe me dhonë u shifu karave, po dhe ka dhonëve. Bile, bile, një ditë për ditëve, ja bi një dele, mish, edhe kjo i thot ashës, o djelana, daje mishë. Edhe ajo e ndonë, këtë edhe një krah, në më dhonë një shpatull të mi deles e lënë të shpia, e i thot për nga mirë, sallahu alisë masaj, thot, qka lae, thot, këtë e daje të vesh një shpatull e lashë. Tha, këtë ka metë, veç kë shpatë, ta s'ka metë. Se realisht ajo që e japin, hoxalartë, edhe gjemati, besimtarve, ajo jetët, mbetët. Ajo që e manë për vetët, dhe mund që e rezervonë, e akumulonë, e palonë, ajo realisht s'ka metë, sepse në hiret, logaritët ajo që e këdhonë, jo ajo që e këmë matë. Unë e disë jetë araqi i qajtë. Po, po. Matë ronda, matë leta, si... Ja, ja, e kina bu se e kini piparës dhe kina rejsh. Me konë duhanëgji e i ka dy teraqillok edhe duhanin me pështjel mirë edhe qajnë me pitë mirë. Kje shpia, valla, sot jam qunë kom se kime në ardhë neftar për këzimit. A, mashallah, vesh një kocë, vetë lëmë dura për i me, mashallah, për valla për të ka baba. Emë një ki, falim dirës, Allah i shpërbleft, Allah i trut, Allah i të posë hajri të era. Lëmë baba që të ka të je. Allah inshallah të bëndë khejri, si ki emin, ejmen, i djadh, i beku, alhamdulillah. Emen, unë që qëti të, a që sënë Allah që të e nga të babi, unë që marë atë ma bëti ki me baba që shto. O gjo, Ramazan kefi shte, e ki parasysh, shte e kena këte, e kena dhe vajnë sunën me vete, e kemi në mesen tonë, po të borën e sa vegit, agimin, kështë i tonë agji agimi, po si gëtë s'ka vend, inshallah në matë më. I ri është, ka vakë, alhamdulillah. Nëse ka mundësi dhe në nësjate. Me rëndësi është zemrën, ta këtë vendosë për në haqë, e rejnë i gjenë, inshallah. Por Ramazani, që? Për nësjateve që i ka Ramazani, është ma atë që e nisëm na, dhe pse e nisëm me një porosit për nga mirë, sallallahu aleyhi wasallam, i cili është model për hoxhallartë edhe për gjematin, po gjithsesi këto fjalime vijnë mas falendrimeve ndaj Allahut. Falëndrime ndaj Allahut për gjithë atë mirë që ne ka dhonë. E para që ne ka zgjedhë dhe ne ka bo musliman. Edhe alhamdulillah, islami në këto vende është sheku i mërath. Dhe se shqiptarë për ditës që janë bo musliman, janë shumë të kënaqtë edhe shumë të lumtur. Dhe alhamdulillah, kanë dhonë kontribut jashtëzakonisht madh në aspektin e zhvillimit popullit tonë, në aspektin shpirtënor, në aspektin e humanizmit, në aspektin e knasis. Dhe për këti islami që në ka ardhë, ne sot rrimë bashkë, e nuk kemi si në të kalumen armisht njëri tjetit, që e sheshme njëri tjetrin shpijat katuneve të maleve të malsis nga tyte e pushkës, se kishmi hasmi, e hakmarje, e vrashim njëri tjetrin, e matë mirin e fisit të hasmit e vrashmi, e ata e vrashim matë mirin e fisit tonë, e kështu zgjatë ke hasmëria me vite dhe dekade, erdhë islami tha, o musliman, o besimtar, falni. O besimtar, pajtohoni. Edhe Ramazani është interesant kjo punë se njerëzit për një me kanë nervoz, kanë idhnim, ato duhan gjitë ka pak i prej, ka i shejtoni, e i ngucë, ka i iftari, ka pak e dinë, në shlëndë, ka nerva, ama me gjitha të ka një qësi shpirtnore, rahati shpirtnore. Kjo është përshkak se qëllimi a gjërimit është, si që ka thonë Allah në Koran, që të arini dhe vëshmërin. E dhe vëshmëria është paqa e njeriut për përkthej në gjuhë ma popullor që për mësmihi definicioneve akademike fetare, dhe vëshmëria është paqa shpirtnore e njeriut me Zotin e vetë, me kryusin e vetë. Dhe kër njeriut është i qetë
edhe i rahatshëm me krijuesin e vet, me Allahun Xhelal, dhe e ka përmbush një detyrë dhe obligim, siç është agjërimi, ka abstenuar nga ngrënia dhe pirja 17 orë, 16 orë, 18 orë, varësisht kur vjen Ramazani, si vjen Ramazani, e një veten triumfues ndaj epshit të vet, ndaj lakmive të veta, dhe e kupton se njeriu ka mundësi me kontrollu vetë vetën. Dhe me gjithë se dikush e nervozon, e shon, e ofendon, e linçon, e do thot akuzon, shpif, trillon, fabrikon për te, si që është puna islamofobëve tash, këtu në poplin tonë shqiptar, fatkesisht i ka kap djalli për para dhe i ka kap një keqe dhe ata mundohen që mi shah hoxhallar, të mi shah musliman, të rritet fetare, obligimet fetare, xhamia, të ezanin, e vajzat me shamia, çka së bëjnë dhe çka së folin. A duke të zhe kini për shtype të se bashkë në Ramazan të qyqy hizia, ma te i për... Po sigurisht se Ramazani, shejtant lidhen në pranga, e ato shejtant që i kanë barkë ata, i ngacmojnë edhe ma tepër se së mbëjnë këta shejtant gjenë punë të keqe e i shtin këta njerëzit me vërë punë të këqia, me aprish huzurin, rahatin dhe qëtsin besimtarëve. Por ajo që të shenë me thonë është se ne besimtarët në Ramazan du të mi kujtu këto gjone. E para do thotë mirësit e islamit në qëtsi shpirtnore tonë, rahatin, pajtimin me Zotin dhe normalisht në falin dhe pajtimin me njerëzit. E dyta është ajo që e thamë se shejtanët njerëz mundohen me shfrytëzuar situatën pasi shejtanët gjithë janë të lidhur ata me vjell vner edhe mbledh e urrejtjen ndaj besimtarëve dhe obligimeve fetare që zbatojnë muslimanët për më aprish rahatlëkin e Ramazanit, por normalisht neve na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtyre njerëzve që na shajnë e na ofendojnë në çka s'na thojnë, mi thonë, in nisaim, jam agjerushëm, një herë vetë vetës mi dhonë sabër, e dyta mi kalëzua dhe ati se une nuk ta kthej me masën tane, po jam agjerushëm edhe të injëroj. Zotën, të keqit, bukshkalit, ofendusit, të rilusit, është injërimi, zgjedhja me amire, si në mësë në mujtë e adhurimit, e dikujt normalisht du të me kalëzu dhe kërë ka venim, ata që din dhe ata që e kuptojnë mirë lojën e tjerve, po me gjitha të në Ramazan, besimtari duhet me kuptu se sa të mire në ka dhonë Allah, ose dhe kjo adhurim, me gjitha se është i vështirë, është i dobishëm për rahatin psikike të njerëzve, se njerëzit tani jeta dinamike, problemet ekonomike, teknologjia, problemet sociale, familjare që i ka njerëzit për shkak se jetën jashtë e islamit. Që ta islamofobe, që ta në thojza analista që dalin me shoh islamin, gjithë na e dim për informatave, për burimive të shumë, të se këtë ata kanë probleme psikike, kanë probleme familjare. Dikush për shkak alkoholi, dikush për shkak bigjozit, dikush për shkak tradhtis bashkëqortore, dikush për shkak të kredive të shumta dhe s'ka mundësi me i kthy ato borxhe bankave, bankat i bëjnë turistin, dikush për shkak të do të smundjeve psiqike që i ka shpirtnore, shejtan i kanë kapur nga gjithë anët. Edhe ata këtë atë presion që e kanë mundohen me vjedhë vënerë jashtë edhe mendoj se ashtu kanë muratu ata dhe kanë muqesu, dhe realisht e kuptojmë na edhe njëherë praktikisht ka të më thonë me qenë musliman, edhe sa fitojmë na që jena musliman, Allahu Dhujelal thot në Kur'an, ela bi dhikri Allahi të të vajnë në lkulub, me dhërtet duke përmendë Allahu në qesohën zemët, besimtari është i qetë, stabil, rahat, shife sa zhurën bëhat edhe si bëhën tema mediatike, gabimet e individve, me gjithë se kanë prapavi janë nga pjesë e taborit të muslimanëve, po gabimet janë individuale, s'kan lidhje me fenë, i bëjnë top tema dhe i mbajnë në shpicën e lajmeve një javë, dy javë, tre javë, me gjithë se kriminalët e mdhej, bosat e mafjes, që janë ato luftojnë me zvetet dhe për rrugët e qyteteve tona, dhe atë lajmë nuk e vënë askush, vrasin fëmijët pa fajshëm, fëmijët e biznesmenve, dhe nuk bëhet aqë lajmë i bëshëm, nëse vjen dikush që është prej taborit muslimanëve, besimtarëve, fetarë, praktikantë, e bëjnë top lajme kështu më radh.
që tregon se ata kanë probleme na besimtar me gjithë ato imit qet, sepse e dimi kontributin ton për fen, e dimi kontributin ton për kombin, për adeun ton, për shoqërinë ton, për familjet tona dhe ato elhamdulillah janë të dëshmuar se ana ku shkojmë pik natës. Me të vërtetë kjo po del që është një lobby i organizuar edhe. Po ashtu duhet me dal, nuk është të thotë se me kanë, domethënë kanë reagime sporadike. Domethënë të shkëputura, domethënë nga planifikimet e ndryshme, nuk ishte problem se gjë ka pasur, ama shifet është orkestruar, domethënë është e organizuar, ka një agjendë domethënë e cila don ta zbrapsi Islamin, mirë pa ta nuk e kuptoj një sens, sepse Allah i madhërishëm, si që ka përmend ajeti kurthës, vajem kuruna, vajem kurullah, ata bëjnë kurthe, kundër fesë Allahu Dhuxhelal, dhe mundohen për shembull me kësi lloj akuzash dhe trillimesh të ofendojnë musliman, të shpifikon të muslimanve, duke me du se kështu kanë me pengu për hapjen e Islamit, realisht ata veç për e ndimojnë, për hapjen e Islamit edhe demaskimin e tyre, se deri dje kanë qenë uq të mbluar me gëzof të deles, e sot realisht po dalin se po ju çerret maska atyve dhe po dalin vërtet se ato janë uq që si ato të mirën Islamit, jo se jo. Po as neve si jemi shqiptar, bile ata marrin guximin neve me na deshqiptarizu, edhe edhe pse kjo puna e shqiptarizimit nuk është sikur se puna e fesë te krishterët, për shembull, kleri fetar, prifti, apo papa ka mundësi me e qkishtarizu dikan, në me që regjistru nga regjistri i krishterve. Në Islam, në më thonë, është riddeja, murtet, bo një renegat, edhe në fejen dhe shpallet murtet. A më të shkombi shqiptar, në më thonë, të së mund është mosh të shqiptarizu. Po, nëse bashkëpunon me armikun tanë, bo është traftari i popullit, dhe shpallë është armik i popullit. A më së mund është mosh shpallë të shqiptar. Je shqiptar për traftar, je shqiptar për armik. E këtë dhe neve me nga deshqiptarizua, realisht kontributet tona për interesin e vendit tonë dhe popullit tonë dhe kombit tonë, janë shumë, jashtë zakonisht të mëllat që nuk krahasohen me atë që ata janë duke bërë. A kurse ata kanë anë tjetër, janë argat dikuj tjetër. Kjo pastaj del se ata nuk kanë instruksion e pi figurave kombëtare shqiptare, po ato janë pjesë një agjende e cila donë me deislamizu popullin shqiptar dhe me e vesh me një petë tjetër fetar. Cili është ai? Fatkesisht ata vetë herë pasere u del nga goja e tyre, u del nga postimet e tyre dhe merret vesh se për ka punën ata. Nuk janë ata faktisht kundër ekstremizmit fetar, nuk janë për ta kthy popullin shqiptar në paganizëm, po thjesht janë të instrumentalizuar për interesa, po ajo që du të them është se edhe në atë fe që thrasin ata indirekt, nuk e ndimojnë atë fe edhe atë kishë me këtë veprime, sepse realisht të regohen këta shumë oportunist dhe shumë njerëz të ligë që përdorin metoda jo normale, jo zakonshme për me largu dikan nga feja islame edhe me fut me një fej tjetër në cilën ka pas mundësi dikush për shqiptarën me qenë, për e kam praktis atë për shkak se s'ka gjithë knashur më atë fej, s'ka në gjithë rahati shpirtnore dhe normalisht e kam pranu islami. Sidomos kur tash në bot është trend i mirë njohur edhe i regjistrum e vedetu me statistika konkrete se feja që ka kalimi matë mëdhaja në atë fej është islam. Anë në bëmbotës, më të nuk janë fjallët e mija, statistika ndërkombëtare që i bëjnë organizatat të ndryshme për statistika, se feja që ka kalimi matë mëdhaja dhe që pritët për një ko shumë shkut bot feja me numër matë mëdhaja njërzve në bot, për dy arsye, para për arsye demografike, zhvillim në natalitetit, e dyta për arsye të kalimit njërzve në fejnë islame, është islami. Edhe kjo do më thonë të regonë se njerëzit me gjithë këtyre fushatave që i bëjnë këte islamofobët që janë shumë primitive, po dhe fushatave tjera që bënë rafsh greban, nuk kanë mujtë menar islamin e jo, po këta kanë menar. Po zërë, dhe sa në sofra tona jemi bashkë, dhe sa pim qaj bashkë, se bajgje i kina bo se gjithë ti qajtë, më së të lëmë papi qajnë, atërë këti poplit tonë mundë me thonë, se nuk mundet me shvi dritën në islam. Asë si, jo, vëne, du mon, historikisht ne kena eksperimentin shumë afër. Ishte komunizmi i Shqipërisë, më i ashpër se ai i Bashkimit Sovjetik, edhe ai i Kinës, madje edhe ai i Kubës. Ajo që ka bëhe Enver Hoxha në luftë kundër feve në përgjithësi dhe islamit veçanti, askund në botë s'ka ndodhur. Dhe jam i bindur se ata kur e kanë nisë ofanzivën 1957, kur janë bërë dekretet kundër feve,
dhe vendimet politike, do thot, edhe ligjet kundër feve dhe xhamiave dhe kisheve, atë kanë menduar se për një 5 vjet, 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet, ka më u haru punë e fesë. Me gjithë se ata pinë 157-ën, deri 1991-ën, e kam pas pushtetin faktisht në Shqipëri, që derse parafërsisht, do thot, 44 vjet, e kam pas pushtetin, dhe me gjithë atë në momentin e parë, 1991-ën, kur u hap liria e fesë, u mosh xhamia, do thot, e plumbit në Shkodër, jo vetëm xhamia, po edhe fusha për rreth me plot besimtar musliman, po edhe katolik e falën xhuman e parë që i priu i ndjeri rahmetliu Sabri Efendi Koçi që ishte drejtari i bashkisë së Gjergjit. Që u kuptu se, do të thotë, 44 vjet luftë vazhdueshme, permanente, pa ndalë me të gjitha metodat, me brutalitetin më të madh, sa që njerëzit kanë guxuar mu falë, jo se jo, pas ma gjerua dhe është rëgimi atyre burave të librazhit që kanë agjëru, kanë shku për agjërim, kanë jetu në shpellë, në mal kanë jetu, vite me radhë, për shkak ibadetit dhe agjërimit, të mamë si kurse rasi i ashabul kefi që përmenë Allahu në Koran, veç për të arrujt fejnë e tyre, kur u bon hapja e fest, dhe njëzit për sëri u këthim fest, fatë mirësisht të ashtë dhe më thonë, gjdo qytet i ka gjamiat e vetë, gjdo fshat i ka gjamiat e vetë, edhe ka hoxallare, ka besimtar, normalisht i kalonë të gjumët e vetë, ateizmi e dhënshëm, por me gjithë atë të thotë islami nuk është dhënë. E jo tashmë që, për shembull, mediatikisht i smonë të ndalish komunikimin e besimtarve me zvete, komunikimin e besimtarve me librin e Zotit, komunikimin e besimtarve me udhëzimet profetike, komunikimin e besimtarve me librat fetar, për shembull, të paramendoj komunizmin edhe pas komunizmit, kur shqiptarët janë vetëdijsu fetarisht, janë arsimu fetarisht me një ilmi halë. Dhe që ta, për shembull, që në gjuhën Shqipe janë përmi 3.000 libra, 3.000 titujt për këthim gjuhën Shqipe. Edhe dalimi është shumë i madhë, më s'lasin për gjamiat, për hoxhallart, e tash që kjo, ata pak, dhe thët, u ashtin e thët në bark, dhe mendojnë se me zhurmën që e vojnë ata, kanë me nalë këtë ofanziv, dhe kanë me kemi kalu në atë defanziv, dhe ndodhë disa për hoxhallarve ose besimtarve, i rogë një loj panike dhe frike, dhe fillojnë me umbrojt, ose me hesht, ose me utkur, ose me, dhe më thonë, me dalë prej dritave të ekraneve, televizive, ose programeve debative, jo, islami, që 14 shekuj është publik, Kurani është publik, islami dhe më rejot e veta, na hoxhallart e kemi detyr, është obligimi joni fetar, me gjithë se kena marrë këtë detyr, obligimi joni fetar është më kujdes për islamin, me i thirë njëzit në islam, me u atërhek vërejtën muslimanve nga gabime që i bëjnë, me na udhims nëse dikush nuk falet, nuk agjeron, nëse dikush do më thonë e lën islamin, edhe me e qortu atë, dhe normalisht pse, sepse na e dojnë atë mire njerëzve. Sikur se fëmijët e tonë, për shembull, një fëmija jonë kur mëson, e lavdrojmë, edhe do të thotë e përkrahim, e motivojmë. Dhe kur ai, për shembull, bën një gabim, e qortojmë, e kritikojmë, marrim masa ndaj tij, sepse ka bu gabim. Ashtu edhe na si hoxhallare kemi detyrë dhe obligim që kur dikush për njerëzve pranon islamin, ti themi bravo qoftë, pirova qoftë, të lumt, shumë mira ke bon. Edhe ta përkrahim, edhe ta inkurajim, edhe ta mbrojim. Dhe kur dikush e shan islamin, ose e praktis islamin, themi, valla marret koftë. Haram të koftë buka e muslimanve që kje hangër, haram të koftë, më thonë, buka e familjes që t'ka ushqy, buka e gjemati që t'ka dhonë, që t'je e la islamin, e la shërbimin e fesë, sepse me ata jerit, edhe kjo është detyre jona si kujdestar dhe përgjegjës të jetës fetare islamet dhe popullë jonë. Dhe na nëse nuk i krymë të detyra realisht, na nuk kemi në nivel të përgjegjësisë. Por, për ta përfundu këtë jetë muhabet, me gjithë se lufta po bëhet agresive, kohën e fundit, kjo s'ka me zbrapë si islamin, për kundrazi, si që kanë thonë djetarët me harat, islami në gjanë një topit që sa ma fuqishëm që ti e godet topin për toke, a ingritet edhe ma lartë. Ashtu edhe këto goditje të munden me qenë problematike për të luhaturit, të pavendosurit, të hamencuarit. Ama për besimtarët e vërtet, vetë shkon i ashtojnë bindjen, edhe ashpërcin e kapjes për fej, bile, në pimabetive të lidha që i kena me shok, me gjemat, për ndëgjim se, valla më ra, me ndëgju që atë një debat, për filonit, fisteket, për islamofobve, tu isha haqalarte, tu kritiku gjamia të gjematin, ajo veç më mështu e ke dashnija për namaz, dashnija për gjami, edhe
pe asoj dite kum vendos që kur mos më don namazin. Këtë kundër efekt. Po, domethënë këtë kundër efekt. Kjo ishte ajo që kisha më shëruar pak më herët kur thashë se ata po i kurthe Allahu ua thën kurthet e tyre. Se pak edhe kurthet e tyre i qendron në shërbim të thirrjes islamit. E tash nuk e dija bona mirë që thash këtë se sikurse i kallzova aty që ata me nar hujumin ndaj thirrjes islamit se rrallish janë të shërbim thirrjes islamit. Po, shkatë net vend, po depo. Sino, a shet. Tu të shonë ajde një iftarë se ki me ngu të shka që se në ngonë të gjamië. A shë kështu të shpia, do të dhejë se jam për sistema të jatë. Allë e raziko këtë. Amin. Allë e shbrev që dhe juve i dhe shnetet të mire e bereqet, falimderes për thirje dhe inshalla e mbashdoni këtë adet, këtë tradit mirë. Të ravi ku da falin, si e kina rrë. Dhe une të jedin, të ravi zakonisht e falin një sabek, e kam si regull familjar më ati. Gjamia ma ofër shpirë teme, një sabek, gjamia e pastër, edhe gullume, elhamdullah, o gjallartë mirë, këshili gjamis, edhe matë mirë, elhamdullah, është bo me gjitha një shanët, elhamdullah, zotë i shpërblen të gjithëve, një nga një për këtë kujtesh për gjamia. Këshili, lë matë mirë, mundë e në bohë, ka shonësën, po, zotë i gjenët, baba, amin, në shonë, zotë i shonë, amin.